Делегаціонът е Прищина з Белгради до такова несърсериш на Бруксел предваждувар беседимет е филуар ме 3 марс, на цилат ќе дискутувар ле визија лир, документите регистрими цивил, чештите доганаве, хапсире са ерори да мрвешеве районале. Не се ндрекач прите че ктюре чештеве туштовна да проблемет ме енерджин, ндрса прфајсусите дуја палве тан се гама е темавете дискутуара мунташтоат. Ndërmjetësuesit e bashkimit evropian e kanë cilësuar takimin e parë si konstruktiv dhe kanë shfaqur bindjen se të dyja palët do të vazhdojnë që në një frym të tillë të debatojnë të gjitha çështjet praktike të interesit përbashkët, duke shmangur fillimisht çështjet që lidhen me statusin politik të Kosovës. Të dyja delegacionet ndërkaq në shtëpi kanë lënë qëndrime të ndryshme rreth bisedimeve. Zyrtarët serb thonë se ato janë funksion të gjetjes në zgjidhje të konfliktit shqiptaro-serb, ndërsa opozita në Beograd thotë se bisedimet do të çojnë njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Në Prishtinë opozita thotë se bisedimet janë në favor të Serbisë dhe Kosova nuk do të ketë asnjë përfitim prej tyre në këtë periudhë, kur Beogradi refuzon të njohë pavarësinë e Kosovës dhe kontrollon një pjesë të territorit të saj me strukturat paralele. Kryeministri i Kosovës tashmë tha që e sheh ndryshe rezultatin e këtyre bisedimeve. Dua të besoj fuqishëm se ky dialog do të përmbyllet me një njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, sepse ky është edhe një kriter tjetër demokratik për të integruar dhe si parakusht për njohje reciproke për të arsuar dy vendet tona në NATO dhe Bashkim Evropian. Ai është i bindur se këto bisedime do të ndihmojnë edhe te kalimin e konfliktit shqiptaro-serb. Pajtimi shqiptaro-serb do të ndodhë. Do të përmbyllet njëherë për gjithmonë kapitulli i konfliktit një shekullor mes shqiptarëve dhe serbëve. Ky kapitull do të përmbyllet vetëm me integrimin e plot të Republikës së Kosovës dhe Serbisë në NATO dhe Bashkimin Evropian, pra kur të fitojmë lerat euroatlantike edhe në rajonin tonë. Vëzhguesit e pavarur thonë se hyrja në bisedime me Serbinë pa hedhur kuadrin e këtyre bisedimeve nuk do t'i sjellë përparim Kosovës, e cila siç thonë ata në vjeshtën e këtij viti nuk do të ketë përparim në marrëdhëniet e saj me Bashkimin Evropian. Sipas tyre në vjeshtën e këtij viti Beogradi mund të jetë i legjitimuar si palë pa cilën nuk mund të lëvizë asgjë në Kosovë dhe për më tepër Beogradi mund të legjitimohet si një vend më afër Bashkimit Evropian. Autoritetet ndërkaq që shohin Kosovën më afër proceseve integruese në fund të këtyre bisedimeve. Sidoqoftë, përfaqësuesit e dyja palëve pritet të shpeshtojnë takimet në muajt që vijnë dhe diplomatët ndërkombëtar shpresojnë në afrimin e të dyja palëve dhe shkrirjen e marrëdhënieve të ngrita për shkak të refuzimit të Serbisë që të njohë pavarësinë e Kosovës, të cilën deri tash e kanë njohur 75 vende të botës. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.